Përshëndetje të dashur shikues të portalit Familjajon. Po takohemi si çdo herë në vazhdim të takimeve virtuale ku flasim për tema të ndryshme, edhe trajtojmë tema të ndryshme me profesionistë të ndryshëm të shëndetësisë, por dhe jo vetëm. E sot për ju ne kemi të ftuar ginekolog obstetër doktorin Dardan Bartiu. Përshëndetje doktor. Përshëndetje shëndrit. Më vjen mirë që pak pa u bë 3 muaj po shihemi prapë. Ne kemi shumë knatësin që çdo herë jeni të gatshëm për me informu krejt audiencën tonë për çka do të flasim vetë kësaj lamie. Për sot po i njoftojmë edhe publikun që do të flasim për fertilitetin, shtatzanin dhe gjirdhënien. Jo vetëm është kjo arsye që do të flasim, por nga një online listening që është bërë në organizata jo që vegetare të ndryshme, ka rezultuar se ka muhime apo dyshime të ndryshme për të marrë vaksinën kundër COVID-19. Mu po më vjen keq që ne duhet të flasim akoma për këtë temë, kur realisht duhet të flisim për gjëra tjera, po gjithsesi sa herë të është e nevojshme do flasim dhe do japim këshilla edhe do nxisim popullin që të vaksinohen kundër COVID-19. Pa dyshim që po, edhe janë të shumë organizatat të cilat merren me legjisimin e qytetarëve, një ndërto është edhe UNICEF-i, të cilët vazhdimisht i nuk janë dalur për të informuar së drejti qytetarët e Republikës së Kosovës dhe jo vetëm për legjisimin e marrjes së vaksinës dhe sepse kjo është realisht e vetë një zgjidhje momentalisht që kemi dhe po rezulton që po mund variantit të ndryshme, dhe pse jo? Po, si që cekje dhe vetë, UNICEF-i ka bo lumtimet e veta dhe ka po realitetin teren. Ne kemi pyetjet përditshme në ordinancat tona, ku pacientët ngurojnë të marrin vaksinën, qoftë ato që planifikojnë një shtatzani, duke u friksuar për infertilitet, apo ato cilat kanë ngel shtatzanë dhe kanë frikë për bebën e tyre. E është mirë që ju merreni me këtë temë dhe ti vedisojmë që nuk është ndonjë problem nga vaksina. Po, e për këtë doktor, ne kemi posuar edhe grafikën tonë, ku e paralajmërojmë temën që do të flasim, dhe qytetarët kanë dërguar pyetje të ndryshme rreth kësaj teme. Po e fillojmë me pyetjen e parë, gjithashtu para se të fillojmë me pyetjet, unë ju lutem të gjithë dhe juve që po na ndiqni mund të shkruani pyetjet tuaja në komente, poshtë, por edhe në inbox, apo ku do tjetër në rrjetet tona sociale ku është familja jonë, ne do t'i lexojmë dhe do mundohemi që të marrim përgjigje nga mjeku i ftuar sonte. Po fillojmë me pyetjen e parë, doktore, e cila është kjo. A i prek vaksina organet riproduse të femrës apo mashkullit? Deri më tash nga studimet që janë bërë dhe që na jepën neve nga organizata botërore e shëndetësisë dhe nga organizata kredibile që merren me studim, nuk është parë ndonjë ndikim që ka vaksina në organet riprodhuese femërore apo mashkullore. Janë bërë studime detajume, 2 ose 3 studime me sa e mbaj mend në New York University, edhe nuk është gjetë ndonjë lidhje mes vaksinës dhe organeve riprodhuese, sidomos femërore, sepse ne po shohim që femrat po ngurojnë më shumë. Edhe meshkuj duhet ngurojnë të mos preken nga Covidi realisht, sepse janë disa shfaqje akoma të pakonfirmuara që vetë Covidi mund shkaktoj probleme në organet riprodhuese mashkullore, por jo vaksina e Covidit e cila mbron nga kjo smundje. Vazhdimisht këto ngjecje kanë qenë edhe për fillimit të publikimit pra apo certifikimit të vaksinës që është e padëmshme dhe mund të vaksinohemi, fillun këto anëncime të ndryshme. Po anëncime sepse kishte shumë fjalë dhe shumë dhëna të pasakta nga burime të panjohura dhe të pastudiuara që hidhnin popull fjalë dhe nuk dihej për vaksinën. Realisht, ndoshta me drejt, sepse një smundje e re, një smundje e cila akoma nuk është studiu 100%, por që vaksina po tregohet mjaft efikase dhe jo me efekte anësore ashtu si që mendoj. Nga studimet shumëta po shifet që vaksina ka efekt, edhe vaksina nuk po jep komplikimet që ka i mendon populli. Mund shumë nga populata po ngurojnë të marrin vaksinën duke thamë pse po preken të vaksinuarit, po vetëm një shembull i thjesht, ne kemi mbi 30.000 raste aktive në Kosovë të konfirmuara, që unë mendoj janë më shumë,
dhe kemi vetëm 100 shtrua në spital. Vetëm ta llogarisim para një viti kur nuk kishim vaksinat, kishim shumë më pak raste aktive, dikun 10-15.000, dhe kishim mbi ngarkesë spitaleve me shtruar nga COVID-19. Pra, të vaksinuarit po prekën nga COVID, por po e kalojnë me simptoma shumë të leta sikur të gripit. Dhe kjo është falë e vaksinimit, pra që nuk po e përjetojnë si që kam përjetuar më herët. Pyetja tjetër, doktor, është se a duhet të ndihem të sigurt të rinj të vaksinohem kundër COVID-19 sa i përket aspektit të fertilitetit? Po, e thashë edhe më lart që të rinj duhet të ndihen të sigurt sepse nuk ka të dhëna akoma që vaksina kundër COVID-19 po shkakton probleme në fertilitet. Kemi mjaft pacientët që kanë marrë vaksinën dhe janë 7 zona, kanë marrë dozën e parë janë 7 zona, kanë marrë 2 doza dhe janë 7 zona. Kemi edhe mjaft pacientët 7 zona që kanë marrë vaksinën dhe janë shumë mirë deri tash nga kjo sferë. Po. Të gjitha gratë që po planifikojnë të mbesin 7 zona së shpejti, a duhet ato të vaksinohen me to? Nuk ka përjashtim. Do me thonë, është mirë të mos e lidhim fare me këtë temë. Vaksinimin kundër COVID-19. Vaksinën kundër COVID-19 nuk do e marrin vetëm ata që janë të ndjeshëm ndaj përbërësve të vaksinës apo pacientët që janë në kimioterapi. Pjesa tjetër, sikur ata që planifikojnë një shtatzani, sikur ata që nuk planifikojnë shtatzani, sikur të vjetrit dhe fëmijët, madje më mirë është ta marrin vaksinën kundër COVID-19, sepse po kalojmë shumë më mirë me vaksinë se në kohën kur ishim pa vaksina dhe ta kalojmë këtë periudhë sa më shpejt. Po. Pra realisht nuk duhet të shqetësohen ato të cilat e kanë kuptuar edhe pas vaksinimit, pra që janë shtatzan. Asnjë nuk duhet të shqetësohet. Po. Doktor, a janë shtatzanat grup me rrezik më të lartë për të prekur nga virusi? Edhe pse jo. Jo, shtatzanat nuk janë grup me rrezik më të lartë. Gjithsesi është parë që varianti Delta i COVID-19 ka sulmu kogja keq gratë shtatë zona, kemi pas mjaftë shtruara gratë shtatë zona, kanë pas simptomatologi shumë të rëndë, prandaj vaksinimi është gjëja më e mirë që mund t'ju ndodhte në këto momente. Grave shtatë zona dhe atyre që planifikojnë një shtatëzani që mos të preken nga tipi i ri Omikron, për cilin nuk kemi akoma shumë dhënat të shtatë zonat, por të ruhemi sa të mundemi më shumë duke u vaksinuar. Po, në rast të infektimit me virusin COVID-19 gratë shtatë zona, cilat mund të jenë komplikimet apo a ka komplikime të kohë? Po, ka komplikime. Në rast të infektimit me duhet ta cekim me të mëdha që në rast të infektimit me COVID-19 dhe jo në rast të marrjes vaksinës. Në rast të infektimit me COVID-19 ne kemi dhënat mjaftueshme nga mjaft studime që COVID-19 ka rritur numrin e aborteve dhe lindjeve para kohe, duke shkaktu ndoshta mikrotrombe qoftë edhe në placentën e bebës, duke lënë placentat më të vogla dhe bebe më të vogla, apo në lindje para kohe të bebeve. Prandaj, komplikimet e COVID-it të shtatë zona tashmë po dihen, këto që i përmendëm, kurse komplikimet vaksinës akoma nuk kemi të gratë shtatë zona. Ju e përmendët edhe pak lindjet e parakoshme. Do më thënë, a është lindja e parakoshme pasoj COVID-19 dhe a është vrejtë ndo një ngritje e kësaj dukurie gjatë këtyre viteve të pandemisë? Nuk mund të them me shifra reale tashmë të ne e se si qëndron gjendja, por nga studime që janë ofru, po, lindja parakohe është një pasoj infektimit me COVID-19. Gjithashtu edhe aborti, është një pasojë e infektimit me COVID-19. Po shohim raste të çuditshme të aborteve këto kohë, po flas nga eksperjenca personale, që janë të paspjegueshme, ndoshta është pasojë e COVID-19, sepse abortet të llojeve që nuk mund t'i gjejmë libra, kuptohet. Po. Doktor, këto lindje të parakohshme kanë arritur si rezultati grave të cilat nuk kanë qenë të vaksinuar apo ende nuk ka ndonjë hulumtim të saktë. Pikërisht nuk kemi një hulumtim të saktë për gratë e vaksinuara që kanë kaluar COVID-19 dhe pasojat e këtij COVID-i, por pasojat e COVID-19 të gratë që janë marrë në vitin 2021, ishte më duket varianti Delta në atë kohë,
është parë që kanë lindjet parakoshme, beba me peshë më të vogël dhe pasojat tjera. Po, doktor, po flasim tash në tema më generale për gratë shtatzona, për rëndësinë e vaksinimit, të flasim në mënyrë që të vetërisohen edhe gratë shtatzona, pse është e rëndësishme në detaje pra të flasim, pse është e rëndësishme që të vaksinohen dhe çka mund të ndodhë nëse ato realisht nuk vaksinohen? Pikrisht, ne folëm pak gjërësisht për vaksinimin dhe mund të flasim me ditë tëra dhe të gjithmonë të kapemi të shkenca dhe studimet që janë bërë, dhe jo të fjalët e popullit, apo teoritë konspirative rreth vaksines. Gjëja e parë për cilën të shkon mendi është të mbrohemi të mos prekemi nga COVID-19 dhe kjo 2 ose 3 dozat e vaksines të mjaftojnë në shumicën e rasteve për të mos u prekur nga COVID-19, sikur ne ti kemi të 3 vaksinat, dikun ulet për 80% shansi për të prek nga COVID-19. Gjëja e parë për cilën duhet vaksinohet secila shtatzana apo secila femër apo secili njeri. Pastaj vaksinohemi që të ikim pasojave të COVID-19, sepse ata që kanë 1 dozë apo 2 doza të vaksinës po e kalojnë shumë më lehtë COVID-19, e mos të flasim për neve që kemi marrë edhe 3 doza të vaksinës COVID-19. Ti shkojmë në mënyrë, domethënë graduale, nga prekja, pastaj ruajtja nga pasojat e COVID-19, është shumë më mirë në secilin rast që të merret vaksina e COVID-19, se po më lëviz telefonin, vjen keq. Nuk ka problem. Nuk ka problem, doktor. Gratë shtatzona gjithmonë janë ato si grupë të cilat gjithmonë janë marrë për studime, sepse është një kategori e veçantë dhe duhet të kushtohet një kujdes e veçantë dhe ka gjithmonë ato pyetje se mos ndodhë diçka apo jo. Po marrim që gratë shtatzona po vaksinohen, cilat janë simptomat e para pas vaksinimit që mund të hasin të gratë shtatzona? Simptomat e gratë shtatzona nuk ndryshojnë nga popullata shumicë, sikur se nuk ndryshon as infektimi grave shtatzona nga popullata shumicë. Simptomat mund të jenë dhimbja në vendin e shpimit të vaksinës, dhimbje e cila në shumicën e rasteve po thuhet që po vazhdon deri mrapa veshit lart, do me thonë nanën e marrës vaksinës, por që nuk zgjat më shumë se 1-2 dit. Temperatura e lehtë, efe, mund të ketë dridhje trupit, dhimbje muskulare, dhimbje të nyjeve, dhimbje të kokës, po asnjë nga këto nuk është aq e rëndë sa simptomat e COVID-19. Gjitha këto kalojnë brenda 1 ose 2 ditësh dhe me disa paracetamol. Kështu që nuk duhet të kenë frikë nga këto efektet anësore të vaksinës për të marrë vaksinën. I përjetojmë të gjithë njësoj, edhe padyshim që janë të gjitha kaluese brenda një kohë periudhe shumë të shkurtë. Shumë shkurtë. I kalojnë dashtë edhe pa asnjë simptom fare, sepse janë të mira vaksinat në një fjalë. Doktor, kemi një pyetje nga një shikuese dhe thotë, jam në muajin e 4 të shtatzanisë, kur kam qenë në muajin e dytë, e kam marrë vaksinën e dytë. Dhe tash më është bërë firja për të marrë edhe vaksinën e tretë. A ndikon kjo në shtatzanin time me qënë se po i marrë 2 vaksina brenda periudhës së shtatzanisë? Jo, nuk ndikon asnjë gjë negativisht nëse merr 2 vaksina brenda periudhës së shtatzanisë. Përkundrazi, nga studimet që janë bërë, është pa që gratë shtatzana të cilat kanë marrë 2 vaksina brenda shtatzanisë, atëherë kur kishin vetëm 2 dozat e shtatzanisë, 2 dozat e vaksinës, gratë që kanë marrë dhe kanë qenë shtatzane kanë lindë fëmijë me antitrupa kundër COVID-19, prandaj edhe doza boost ose doza përforcuese kundër COVID-19 nuk mund të shfaqin ndonjë problem nëse merret gjatë shtatzanisë. Kështu që mund ta marrë pa problem. Cilat janë këto masa tjera mbrojtëse për gratë shtatzana të cilat realisht vaksinohen, pra përveç vaksinimit, cilat janë masa tjera mbrojtëse që duhet të veprojnë gratë shtatzana? Masa tjera mbrojtëse janë ato që po na bën thirrje çdo ditë, mbajtja e higjienës, mbajtja e maskës, distanca nga njëri tjetri, distanca nga turmat. Gratë shtatzana duhet të kenë kujdes më të shtuar nga për këto pika që i përmendëm ose që i përmendin shpesh nëpër media, në radio, gjithkund për këtë ju përgëzoj juve gazetarëve që po bënë një punkt mrekullueshme për vetëdijen e popullatës.
Gratë shtazana duhet të jenë më të vetëdijshme në zbatimin rigoroz tyre rregullave që mos të preken nga COVID-19, pikërisht që ta ruajnë frytin e tyre brenda në bark. Nëse janë të vaksinuara, atëherë mund të kenë një farë lirie të vogël, po që prapë të ruhemi sa të mundemi që të mos kemi pasojat e COVID-19. Pyetja tjetër nga një shikues se thot, për momentin jam shtatzan në muajin e 7 dhe jam për momentin e diagnostikuar. Ka rezultuar pozitiv në COVID-19 dhe është e vaksinuar me 2 doza. Tregon që afatin kohor të dozës së dytë ka para 4 muajsh dhe që po e kalon sfidën shumë lehtësisht dhe po e pyet doktorin nëse duhet ta marrë vaksinën e tretë pas përfundimit të sfidës me COVID-19 që realisht tani po e ka këtë moment. Kjo duhet shifet nga koha e kalimit të COVID-19. Nëse tani po kalon këtë COVID-19 variantin Omicron, atëherë duhet presi spaku 6 javë që të kaloj edhe periuda e pas infektimit me COVID-19 dhe pas taj doj administruar doza e tretë. Gjithsesi ajo do ketë një mesazh nga Ministria e Shëndetësisë ose nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik që do t'i bëjnë thirrje për vaksinën e tretë. Gjithmonë duke u bazuar marrjen e 2 vaksinave dhe kalimin e COVID në këtë kohë. Mu vjen mirë që po e kalon kaq lehtë dhe unë besoj që do ta kaloj shumë lehtë. Unë kam vajzën në shtëpi 13 vjeçë që doli pozitiv dhe s'kishte asnjë simptom përveç rrjedhjeve hundëve, kështu që vaksinohuni sa të mundeni që të shpëtojmë sa më lehtë prej këtij virusi. Patyshim ne jurojmë shërim shumë të shpejt edhe vajzës suaj, doktor, edhe grua si cila tashmë është me COVID-19 dhe po është edhe një shembull realisht i mirë se pse po e përjeton shumë lehtë edhe pse ai është vaksinuar 2 herë. Por çka nëse nuk do të ishte vaksinuar, a do të kishte ndonjë përjetim më të rëndë? Ne po flasim vetëm nga përvoja, nga ajo që kemi pa vitin e kaluar, ka qenë shumë më i egër dhe shumë më agresiv virusi se sa ky tani. Mund dikush të hamendsoj të thotë ky variant Omicron është më i lehtë se sa Delta. Unë nuk mendoj ashtu, është i njëjti virus. Thjesht ne kemi bërë punën tonë, jemi vaksinuar, kemi kriju imunitet ndaj COVID, jo ndaj gjithë variantëve të COVID, por që cili do që të na preki, ne jemi të përgatitur ta luftojmë. Letvijaj me tanke, me aeroplan, me çka dush, ne kemi mbrojtjen tonë dhe do ta kalojmë shumë më lehtë se sa variantin Delta. Kështu që vaksina ka bërë punën e vetë, kushdo mund dali me dhana jo reale ose me dhana jo shkencore, por dhana shkencore dhe studimet që po bëhen, po të regojnë se vaksinimi ka dhënë efektin e vetë, deri tash. Po, këtë e tha dhe doktori Arvër Shirë, të cilin e patëm edhe javë të kaluara, ku në një studim që ishte bërë në Johns Hopkins University, për dozën e tretë të vaksinës në krasin me 2 dozat e para, doli se të jetë mbi 90% efektive vaksina e tretë, pra doza booster. Një pyetje tjetër, doktor, kemi a rrezikoj diçka nëse, vetëm një moment, se nuk po mundem me e lexu, thotë kështu, a rrezikoj diçka nëse unë lindi gjatë periudës kur jam me COVID-19? Deri tash me sa e di un ka edhe të shtruara në klinikën obstetrike ginekologjike në Prishtinë është një reparti veçantë ku pranohen pacientët që janë shtatzona dhe janë afër lindjes dhe janë me COVID-19. Nga pacientët e mia që kam atje dhe që kanë kalu COVID-19 dhe gjatë lindjes nuk ka pas ndonjë pasojë. E kanë kalu, do me thonë, sikur të ishin me një grip zakonshëm edhe procesin e lindjes, kështu që nuk po pres diçka edhe pse nuk kemi dhëna reale nga studime të ndryshme që të bazohemi shkencërisht në një studim caktuar që është marrë me një mostër shumë gjerë të femrave shtatzan. Momentin e parë kur do kemi, ne do dalim edhe publikisht me më fal. Nuk ka problem. Se telefon po thrasin, do dalim me të dhëna zyrtare ashtu siç na prezantohen nga Organizata Botërore e Shëndetësisë apo Organizata Obstetrikë Ginekologëve Botërore. Po. Doktor, ka pasur edhe shumë lajme të ndryshme rreth kësaj gjendje, pra lindjes gjatë përjetimit të COVID-19. Abortet COVID-19 në atë periudhë? Abortet po mendon nga nëna që është me COVID-19 e foshnjët.
po kemi pas edhe foshnjë të prekura nga COVID-19, varianti Delta dhe Omicron, por që është shumë më i lehtë se sa që ishte agresiv për para. Ndoshta edhe antitrupat janë bartë nga nanat e beba, gjatë qëndrimit të bebave në barkun e nanës, dhe po e kalojnë më lehtë fëmijët tashtisë në kohën e Deltës, kur ishte në vitin 2021. Po, tani po e kalojnë edhe me një pasje të përgjithanja, në momentin pra që lindë dhe a ka gjasa të mos bartët, pra foshnja të mos ketë COVID-19, ndërsa nana po? Po, se ky virus shumë i çuditshëm, ka mundësi të ndodhi edhe kjo gjë, të mos ketë fëmia virus COVID-19 brenda trupit ti, edhe nëna ta kaloi brenda pak ditë dhe të mos preket fëmiu, kështu që qumshti i gjirit është gjithmonë një mbrojtës shumë i mirë ndaj gjitha smundjeve, ndoshta edhe ndaj COVID-19, që po bëhen studime tashmë për qumshtin e gjirit dhe nënat e prekura nga COVID-19, që kanë kalu COVID-19 gjashtë zanisa apo kanë marrë vaksinat, dhe të dhënat zyrtare shumë shpejt do publikohen, besoj se po merren mosra shumë gjera, të shohim se çka po ndodh me qumshtin e gjirit te këto pacientë. Domethënë, a ekziston mundësia që të bartën antitrupat tek bebja dhe në këtë formë, pra krijon imunitet? Janë gjetë antitrupa në qumshtin e gjirit nënave të cilat kanë antitrupa kundër COVID-19, por akoma nuk janë gjetë antitrupa në trupin e bebave që janë marrë nga qumshti i gjirit. Pra, ka mundësi që këto antitrupa po shkatrohen traktin digestiv të bebeve, por po bën përpjekje që të gjinden në raste të tilla dhe të interpretohen dhe të na prezantohen neve që kemi çfarë t'ju themi pacienteve. Po, unë shpresoj që të jetë sa më e lehtë kjo bartje antitrupave, sepse për imen do të ishte shumë e ndjenjëse mirë edhe lehtësim për foshnjët që ta kalojnë mbase edhe fazën e COVID-19. Po, ne bëjmë përpjekje edhe jashtë COVID-19, ne bëjmë përpjekje që të nxisim nënat që të ushqejnë fëmijët e tyre me çum zhiri, sepse është një mbrojtje shumë i mirë ndaj smundjeve të bebeve. Besoj që edhe antitrupat e COVID-19 të nënës gjithënse do e kryjnë punën e vetë të bebet, edhe pse nuk ka dhëna shkencore. Po, doktor, cilat janë ato efektet e zakonshme të nënat në këto raste? Efektet? Po. Efektet e kujt, vaksinës? Apo efektet e pas lindjes edhe për jetimit të COVID-19, pra me njëherë nëse po lindë dhe është pozitive, pas lindjes, cilat janë ato efektet e mira, apo çka ndodh me nanën nëse është pozitive? Nëse është pozitive me COVID-19 gjatë lindjes, po. Nuk ka ndonjë efekt që nuk është përshkru më herët, apo që nuk e tham më herët, i cili do të ishte i ndryshëm nga grupe tjera. Nënat cilat janë lindje dhe janë COVID pozitiv, kanë paka shumë të njëjta simptoma, si kur pacientet tjera, kolitit, temperaturë, dhimbjet nyjeve, dhimbjet muskujve, dhimbjet kokës, dhimbjet barkut, difuze, jo dhimbjet lindjes, nuk kanë diçka ndrysh nga grupi tjetër. Vetëm se do e kemë pak më të fshirë, sepse dhe do lindin, kuptohet. Po. Pyetja tjetër që vjen është që përshëndetje doktor, faleminderit për informatat, faleminderit edhe juve që po na ndiqni. Pyetja është kështu, gjatë periudhës kur un kam qenë COVID, kam lindur, mirë po përmes nuk kam pasur mundësi që ta ushej bebën me qumsh të gjiret. A i kam rrezikuar imunitetin e bebës? A pikrisht këtë e thamë edhe më herët që nuk ka dhëna shkencore që qumshti i gjirit po ndihmon në krijimin e një imuniteti të bebet kundër COVID-19. Janë gjetë antitrupa, realisht, në qumshtin e nënave që kanë antitrupa në gjakun e tyre, por nuk është gjetë antitrup i njëjtë në trupin e bebeve. Prandaj, nuk e dim sa e ke rreziku bebën, mund vjen mirë që jeni mirë të dy dhe po e bën këtë pyetje. Po, a ndikon diçka vaksinimi në këtë fazë? Në fazën e? Në fazën e gjithënjës, pra me njëherë pas lindjes. Jo, nuk ndikon vaksinimin ndonjë gjë. Këto nëna do kalojnë të njëjtat simptoma siç i përmendëm më lart, simptoma shumë të njëjta 1-2 ditë, por krijimi i antitrupave do marrë kohë pak më gjatë. Sipas epidemiologëve, sipas infektologëve, tash ne po shohim që pacientët cilët e kanë marrë dozën e tretë vaksinës në dhjetor kanë krijuar antitrupa tash, domethënë gati pas një muaji. Prandaj kanë kriju imunitet më të fortë. Themi se antitrupat i kanë pas,
si mas tyre, gati një muj po i duhet vaksines për të kriju antitrupat, prandaj edhe në adjuvanse që e marrin nuk bojnë përjashtim nga këto grupe. Po, doktor, nuk e di se si janë statistikat apo numrat në klinikën e ginekologjisë, por do doja një pyetje më generale kështu, për nga përvoja, a ka pasur raste të lindjeve të parakoshme, të cilat në krahasim me lindjet normale, pra, që kanë rezultuar si pasojë e COVID-19-it gjatë vitit të kaluar, pra për vitin 2021, sa ka qenë? Shëndrit, ne nuk kemi të vëna reale nga institucionet në Kosovë, nuk kam një shifër nga institucionet në Kosovë, por nga studimet e bëra nga organizata botërore shëndetësisë dhe kolegjet ginekologëve botërorë, është pa që po rritë shansa për lindje parakoshme dhe ka lindje parakoshme të nënave me COVID-19 që kanë kalu COVID-19 gjatë shtazanisë. Prandaj, marrja e vaksinës është e mirë se ardhur edhe te këto grupe. Të gjitha këto informata të cilat po i shpërndajmë e po i rishpërndajmë me doktorin Dardan Baptiu, do t'i gjeni të transkriptuara gjatë gjithë javës në artikuj të cilë do të postohen në portalin familiajon.com dhe në Facebook po ashtu. Ju më të shkruani një pyetje edhe tani, sepse po përgjigjemi në pyetjet tuaja me doktorin Dardan. Andaj, unë pres për juve pyetje të ndryshme të cilat ju më t'i keni gjatë këti takimi pra për gjithënje në shtazanin dhe fertilitetin. Pyetjet të tjera kemi: përshëndetje doktor, faleminderit për informacionet. Unë jam 7 zënë në muajin e 8 dhe ende nuk e kam marrë vaksinën sepse po kam frikë. Okej. Pyetje nuk pas ka bën, vetëm pas ka thonë që ka frikë. Nuk kemi pak raste, ka mjaft raste, cilat vinë dhe thonë nalëshoni dokument që të mos marrim vaksinën, të femrave 7 zënë, por realisht nuk ka një gjendje në cilën nuk mund të marrësh vaksinën përveç atyre që thamë qysh në fillim. Edhe unë nxisë se cilën shtatzon që të marri vaksinën, se nga dhonat që kemi nuk ka pasoja prej vaksinës. Uroj ndonjë mos të ketë pasoja, thot pastaj the që nuk ka pasoj, po realisht nga dhonat që ne furnizohemi, studimet që bëhen në përbot, nuk ka ndonjë pasoj nga marrja vaksinës të femrat shtatzon. Mund të ketë shumë ma shumë pasoja nga prekja me COVID-19 se sa marrja vaksinës. Prandaj, mos ketë frikë të marri vaksinën për para se të preket nga COVID-19. Doktor, a ka ndonjë grup i grave shtatzënore të cilat në bazë se duhet të konsultohen fillimisht me mjekun edhe ndoshta janë edhe një grup i cili nuk duhet realisht të vaksinohet, a ekziston diçka aty? Ne nuk kemi dhëna për ndonjë grup i grave shtatzënore të cilat nuk duhet vaksinohen me COVID-19. Ne kemi edhe shtatzënore të cilat kanë kaluar sëmundje shumë të rënda dhe janë vaksinuar kundër COVID-19 dhe po kalojnë këtë gjendje tash pandemis shumë më lehtë se sa ato që nuk janë vaksinu. Prandaj nuk ka një grup i cili nuk do duhet vaksinohet. Më mirë të merret vaksina. Kemi edhe një zonjë e cila ka shkruar të i ka bërë thirrje grave. Graj, lutem, vaksinohuni, unë i kam marrë dy vaksina gjatë shtazanis, kam lindur se është nëse mirë dhe fëmija im gëzon shëndet të mirë. Ok, një pyetje shumë e mirë nga një zonjë dhe ne jemi të lumtur për shëndetin, urojmë shëndet dhe jetë sa më të gjatë bebës. Pyetja tjetër, doktor, është a ndikojnë vaksinat e tjera të fëmijëve në qoftë se fëmija im është duke përjetuar COVID-19? A ndikojnë vaksinat e fëmijëve? Po unë po ilus e qytetarë që të bëjnë pyetjet më të qarta, sepse po e kemi vështirë që të definojnë. Pra, po mendoj unë që po pyet në qoftë se vaksina e COVID-19, pra që e ka nana, në shumë gjasë se bebet nuk vaksinohen, në periudën kur bebet e marrin vaksinën e parë, a ndikon diçka në qoftë se nana e ka një gjithëdhënie, po pa mendoj që është kështu diçka. Jo, sinqerisht nuk po e kuptoj pyetjen, por nuk besoj që të ndikojë negativisht diçka në kalendarin e vaksinave të bebës, vaksina e COVID-19 e nënës. Prandaj mund ta marrë pa problem. Po. Doktor, po dalim tash në një temë më generale, meqense këto pyetjet e publikut do ndalemi ko pas kohë në komente vetë i lexojnë.
Por do klasin për periudat e hershme të shfarzanis dhe të mesme apo edhe ato drejt të përfundimit të lindjes. Kemi pasur shumë pyetje edhe larg kësaj të vaksinimit, pra për lindje cezariane, në qovë se kjo afekton gruan në qovë se bën lindje cezariane dhe është e me COVID-19. Andikon kjo të shka? Realisht, modusi, mënyra e lindjes bebës nuk ndikohet nga COVID-19, ka faktorë tjerë cilat të diktojnë mënyrën e lindjes, që e spontane apo me prerje cezariane. COVID-19 nuk e dikton mënyrën e lindjes, gjithsesi të pacientët cilat kanë COVID-19 dhe janë gjendje shumë të rëndë, duhet lirohen nga bara, nga shtazania sa më shpejt dhe prerja cezariane është rruga më shpejt për të liruar nga kjo gjendje. Edhe ato cilat kanë simptoma shumë të rënda të COVID-19 dhe janë në fazat përfundimtare shtazanisë apo fillimin e lindjes, janë futur në prerje cezariane për të shmangë edhe një, si të themi, një barë tjetër e cila është lindja dhe është mjaft e vështirë për trupin e femrës. Prandaj, COVID-19 nuk është përcaktuar si lindjes, por në format e rënda të saj, po pa tjetër, femrat kanë shku drejt lindjes me prerje cezariane. Kemi një pyetje tjetër nga një zonë, thot, a duhet të marrë shumë vitamina apo duhet të konsultohem me mjekun se çfarë lloje vitamina është duhet të marr gjatë shtazanisë? Është shumë vitamina, ne realisht e secila shtazon pas javës 12 përshkruajmë multivitamina, cilat janë të nevojshme për trupin e femrës. Ne nuk i japim ato për beben, por i japim për trupin e femrës shtazon, që jetë i mjaftueshëm i furnizuar me vitamina dhe minerale. Një multivitamin e tillë do të mjafton të gjatë gjithë shtazanisë, nuk ka nevojë për vitamina shtesë, përveç se vitaminës C, të cilën ne e shtojmë zakonisht në rastet kur dyshojmë që janë prek pacientët me COVID-19, të ketë doza më të larta në trupin e saj, të bëj ballë sa më lehtë një sëmundje të tillë. Po. Doktor, po ja aprovojmë edhe drejt minutave të fundit të intervistës. Unë do doja shumë nga ju që të kemi disa këshilla për fund për të gjitha ato të cilat hezitojnë që të marrin vaksinën. Këshilla ime është ajo që u përmend disa herë prej fillimit të emisionit që ndrit, të vaksinohen sa më shumë, në mënyrë masive, të kryjmë dozat e vaksinës, të mos ngurojmë sepse po shohim ngurim shumë të madh nga një numër i madh i pacientëve që mos të marrin vaksinën. Të mos ngurojmë ta marrin vaksinën edhe femrat që planifikojnë shtazani, edhe femrat që janë shtazana, edhe femrat pas lindjes të marrin vaksinën, sepse është vetëm një mbrojtje kundër një sëmundje dhe nuk ka ndonjë pasojë të referuar deri tashti për femrat, qoftë ato në periudhën fertile kur provojnë për shtazani, femrat shtazana apo femrat gjithvonse. Prandaj vaksinohem sa më shumë që të kalojmë këtë gjendje sepse po zgjat shumë edhe do ngarkohemi edhe psikologjikisht pastaj. Unë uroj që kjo gjendje shumë shpejt të kaloj dhe të gjej fundin e saj mbase, por kjo arrije vetëm me vaksinim të popullatës dhe të tufës, pra të mbrin imunitetin dhe të e kaloj me lehtësi. Në të gjitha qendrat klinike familjare, qendrat që këmë fët të ndryshme në komuna, është edhe lista në portalin Familia Jon, ku ju mund të shihni se ku duhet të adresoni për të vaksinuar, ose nëse e gjeni të vështirë, na shkruani në inbox dhe ne do të kujdesemi që t'ju tregojmë qendrën në vaksinimit që juve ju përket. Doktor, të falenderoj shumë për kohën që kënda për audiencën e portalit Familia Jon. Faleminderit ty shëndrit dhe juve familja jonë që po kujdeseni për informimin e popullatës. Unë kërkoj falje për këto ndalesat teknike telefonit. Gjithsesi, në cilën kohë do jem dispozicionin tuaj për informim popullatës gjithmonë. Ne ju falenderojmë shumë se çdo herë jeni përgjigjur në kohë dhe na keni dhënë informatat të cilat ne kemi kërkuar, për atë dhe jemi shumë falenderues. Atëherë publik i dashur, faleminderit që na ndoqët dhe edhe këtë puntat të takimit virtual në shëndetitën. Ne do të takohemi javën tjetër sërish, po të shtunën dhe të djelen në ora 17 në kanal 10, mos harroni të ndiqni emisionin Familja Jo. E deri javën tjetër, bashkë mirëpafshim. Natën e mirë.